Mos i ka të më imi histori të vjetra. Mos im shtim me E, o, fol, amanet fol. Mos Po im fol. shtim me fu. Boyhood. Dashi me mbrojt mu. Po Teo, jeti çfarë mendimi ki për mu? Po shile ti kom thonë, mrava ti kom thonë, prom. A pa harron me kënd kinejta? Qa shpejt po më harrojsh ti mu? Bone ti diçka për mos me të harrua. Mos rë shumë amazing. Jo se ti për mbron. Dashi me mbrojt mu që mjet, po. Ata kom veni, me kom veni të Leonën. Me Leonën është e vërtet unë Leonën që i kom thonë ku e dja pa gjitha. Mish ki qitë mu. E knej shitet e ngjellore. Po më vjen marre. Burri fort që bjen kundërshtim me fjalët e veta. Ti e don 18 vjeçaren shumë. Unë ty ja shumë duhe, shumë E duhe. di. Pra mos Ai fal. ai ka dhënë apet, ai ka dhënë apet me imi histori tjetra. Mos fal. Kur dush ti, veç ama konfirmimin edhe. Ani së në ca gabim s'kom bo, jam Si ka shumë s'po thon? nice. Edhe mos më shti me hap gojen ti mu shumë, se të bëj hur. Më dhime. Vallaj me fol që to do njerëz si la me goj hap, mja nis me fol. 18 vjeçare bu mu me më kallzu shko është jeta. Unë të kom respektu, të kom ndëru që je e vendit. Ruju ku për shkel, ku për shkel se mundesh me shkel mine. Respekt. Jo, të lama, lama, lama. Mos më shti me E, fol. o, fol, amanet fol. Mos Po më shti fol, me fol. fol si je kuadru me edhe ti në atë mabe. Jes, po du. Po fol. A bëni ju screenshota kështu në herë? E, Leon së sturin ti, sa lajkin e sa, e, më e Leon para një 3-4 vjetë. Sa shkrimi unë sin, a ju kalon juve në herë në kursin? Të kom respektu që njifemi prej rrjetë sociale, jena po edhe në kafe, që kaq. Basta, respektin ta me ki, amo mos mu gjuj, mos e përmen gjona personale për si jashtit, ose informacione për si jashtit, atëherë as ti mos më. Eli. Tonë nuk shkon ashtu e Leon. Eli, si Sone me s'po ta tendencë keqe të ti se kom pas. A, po m'len me Që fol? kaq, bëllë kije. Jo, unë të Bëllë se ngova, ti s'më e Leon mos e ngove. të pro. Është okej ti më shemu si mutër pa atëherë si lusi plon. Prap se prap jeta vazhdon. Për gjithkon, se jo veç E për ti dikon. kënë barën. Fal kush foli me ty? Ha? A foli në kush me ty? A kom drejt me fol? Jo ti drejtën e E, botës pra. e kije. Rregull, po veç s'foli me ty. Jeta prap vazhdoj. Ja ars, ja nixhis, ja nixhis, ja ars, ja kalb.